Vallë, vlla, për një kolë mi kry me bo, me dalë edhe nëse deki, me ja bo qëti djalit një herë edhe me shtin në shpi vetën. Djalin e kam të operu me pej zemrës. Valla, veç kontrollën ku ja bëj vlla ballë po del. 80 euro ka veç një kontroll. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Prizrenit, kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë pja trokasim derën, po shohim se si kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Po ashtu shfrytëzoj rastin me ju falënderu që vazhdoni me i ndihmu këto familje. Zoti ju shpërbleft dhe ju ndihmoft kur do që jeni në nevojë. E tash ne po shkojmë pja trokasim derën dhe po shpresojmë që kena me gëzu në këtë vapë madhe. Hajde! Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhura, ndërto me zemër. Mirë mëngjes. Se jeni, jeni mirë? Mirë, alhamdulillah. A mundë me hi mrena? Hajde. Jeni mirë? Mirë, alhamdulillah. Se ku kaloni? Mirë, alhamdulillah. Kena dalë me vizitu pak. Mirë se erdhët. Luljeta Dulaj. Dulaj. E Adema i burrit. Na ardhë në këtë banesë. Ja ka fillu me punu. Qa po Tash. punon? Të në Albani. Qka është ajo? Qëtë ulluq. Nelt. është punëtor, apo? Po, punëtor. Që sa po thu ka fillu? Që prej se kanë ardhë në këtë banesë, E, që që sa një ku vjet, i një vjet, që një vjet, një vjet e Që një gjysmë. vjet. Do të thonë të pagun një qira, a? Po, këto e paguj 250 euro, 100 ma pagun vllavi, 150 pagujën me burrin. Fëmija, çfarë moshe kanë fëmija? E madhja është e 11, e dyta është 7, i vogëli është 4. Okej, tre fëmijë do më Po. thonë. Dy për ty në kanë shkollë. Po, E qysh po jeton një zë? Vallojnë shka me thonë, me që të rrogën e burrit, me ungër me pi, elhamdulillah, pe pagujna që të banesë, djalin e kam të operu me pej zemrës, Apo? po, Ta të voglina? që të voglin ku e ka pas një vjet e kam operu. Në qysh është tash? Mirë, në herë ankesa s'ka, po, kur të jenë po vërtet më kanë thonë edhe një herë me operu. Aha. Po. E kujt një konë ma herë të jetu? Pra Jena se- konë te atje poshtë te Milshalaj. Edhe ato po. me qira, a? Edhe ato me qira, E po. çka ndodhi që e ndruta? Vallojën, me të thonë drejtën vlla, ma ka ploj vlla nga vendin. Edhe mjeki non stop më thoj kjo s'o ka të përmisohet djali. Duhesh me ndru urgjent. Tani i kallzova vllaznive i thash kështu duhet me ja bo një zgjidhje se s'po ban. Po. E kom lajmu edhe Alil Kastratin e krejt, po më kanë thonë duhet me pas tokë. Unë e tokë s'kam. Po. S'kam as të burrit, s'kam ka një dhomë, kanë krejt të burri. Për më martu konati, na u ka dasht me liru shpin, që e tjetri me jetu atë. Po. Edhe kena dalë. Djali, a përdori ilaçe tash ajo? Vallojnë djalin e kam me terapi. Po, te ja përdor, po. A ka çaj terapinë ajo? Vallojnë veç kontrollën ku ja bëj vlla ballë po del. 80 euro ka veç një kontroll. A ka një herë mujt, a qysh që po? Ba, për çdo muaj. Për çka jeni të ikë mas qëmë të zëj? Vallojnë vlla për një kolë mi kry me bo, me dalë edhe nëse deki, me ja bo qëti djalit një herë edhe me shtin në shpi vetën. Që kaq. Sa, të ndihmon dikush? Shtesat e fëmijëve i kam edhe vllavi që më ndihmon. Po. Këto shpenzimet e tjera, po më një një Ja, jo, pashallah. Ta Ja, bëjmë veç edhe po, shoqata bereqeti me hungër me pi më ndihmojnë. Po. Po. Me qanë nxejni këtë, dimnit? Vallaj, klimën e kena, po unë klimën në realitet nuk e nëshoj. Na, Se po vjen shumë rryma shumë shtrejt. Ton dimnin jam nxeh me çato që t'je për mrapa, na, që peshe. po, zoti Qështu. ndihmoft. Amin, bashkë me krejtëve. Burri sa vjet i ka? ai? Burri i ka 33 edhe ai. 33. Po. Zoti ndihmoft. Amin, inshallah. A më sa, me qenë. Qëtu janë 300 euro, janë për i mërgimtarë. Faleminderit shumë, Allah ju shpërbleft. Inshallah Zoti xhenetin ja jap. Amin. Edhe me hongër me pi ju kena ble. Allah ju shpërbleft. E inshallah, si ju harrojmë. Amin. A e din numrin e telefonit? Temina? Tanit të burrit, për ata që do të ndihmu. Ata shkruaj. Jo thuje, me za thuje. E kam 049 477 567. Okej. Inshallah dalin e kam ndihmu njerëz. Inshallah. Të gaja pak gjendjen qysh e tani këtu, apo shkojna pja afrojna ushqimet. Që ta kam salonin, që të korrim hapi krejt. Këtu është balkoni. Shkrupi tesha, kilo sene. Qa? Është në? Po, kuzhina. Po, qa, që të krejt. Që të e kam dhomën e gjumit, ku flej me fmi, dhe me burrë, shto. Këtu është shpajzi që i lëjë senet.